Logjik patriarkati. Për me evitu karriga që mundën me m'lonë vdekun, edhe unë si Rita, në vend që me pranu që më pëlqejnë djemt, në vend që me pranu që më pëlqejnë qikat, thëmë që më pëlqejnë djemt. Për mos me hup mundësin, me u pranu në market si punëtore, unë dona me e qitë edhe fotografin që kërkohet në CV. Aplikacionet të cilat nuk përmbajnë fotografi nuk shqyrtohen fare nga stafi ynë. Kjo ke përgjigja që e mora kur deshta me bo të kundërtën, tash a ka rëndësi qysh dokna, atë çka di me bo. Para se me të pranu në punë, duhet me të këqyr mirë që a di me bo mas miri. Më thot, tu e në shikimin e ti në për tanë trupin tem, thuti unë jom naj pikturë e vendosur ato me u shiku për qef. Thuti nuk e ka qit në shpallje vendin e punës për cilin unë po aplikoj. Po, unë e di me bo mirë edhe që ato që po cilët ty në përkry, po problemi është që ti s'po ma mush synin. Për me u siguru që nuk kanë me i shku huq 12 muj pushim Leonie, ma jep testin e shtatzanis në vend kontratës punës. Ai nuk e din që këtë pushim tash e morin të dy prind, vetë se burri kursehet prej testit, tash a ka rëndësi so mu jam shtatzon, atë çka unë e muj me bo për qëtë vend. Gruja nuk punon, është amvise. Kur e thot këto, harron që kur shkon shpi, bukën e ka gati, shtratin e ka gati, fëmini ka rahat, shpin e ka të fshime, teshat e lo me pun gruje që s'paguhet, po s'ka faj, logjik patriarkati. Gruja duhet mu marrë me fëmijë se ajo është nana e tyne. E ti që i baba? Halo, po tutësh që ka me tik burnia nëse ti merresh me fëmijët e tua? S'ki faj, logjik patriarkati. Ja ka dhonë shefit ajo. Para se me mi këshyrë gjojta i kom të kuqa jo, ti duhesh me dit që shifrën e librave që unë i kom lexu, ti nuk din me lexu. Ti nuk din me lexu as emrin e universitetit ma të mirë në botë cilin unë jam diplomu, e nëse alo, po menon që qashtu shkojnë punë për me u ngrit në karrierë, po vjen keq, pas ke me i flliq gojt pa lidhje. Po s'ki faj as ti, logjik patriarkati, logjik e lodht. Që të kalon mrapa edhe ty, se ndryshe ti ma kishe hjek hijen e qenit hyni, se hynit priten me qenë të pagabushme, unë gaboj, unë punoj, unë bërtas, unë marr hise, unë flas pa lejen tonë, se unë jam njeri!